është ndarë nga jeta në moshën 89 vjeçare, shkrimtari i njohur Fatos Arapi. Vepra e Arapit është e pasur në lloje zhanre të ndryshme, por studiuesit dhe shkrimtarët veçojnë tek ai poezinë. Padyshim ikja nga jeta e poetëve, natyrisht e kësaj pulbardhe të poezisë shqipe, siç do ta përcaktoja unë Arapin, shkakton do të thosha një lloj lëvizje tektonike në sa i përket poezisë dhe letërsisë shqipe. Poetët meten me poezitë e tyre. Fatosi është një poet lirik i lindur. Ka një lirizëm kaq të thellë sa mund të përfshihen të gjithë njerëzit e shumë epokave në këtë lirizëm të tij. Prej më shumë se 10 vitesh, Fatos Arapi ka përzgjedhur të qëndrojë vetë izoluar. Bear Gjoka thot se ai ka thënë gjithçka për letërsinë shqipe. Dhe këtë vetë izolim e shpjegon kështu. Arapi ka folur me poezi, me letërsi, Arapi ka folur me heshtjen e tij. Ka mote që hesht sepse ka folur në librat e tij. Ka mote që askush nuk e dinte se është ndër të gjallët. Me sa duket, jemi te fati i poetëve, gjeni, te fati i mjeshtrave të fjalës që pasi kanë thonë gjërat tërhiqen në heshtjen e tyre. Shkrimtari dhe studiuesi Tonin Çobani thotë se shpesh gara në letërsinë shqipe nuk ka munguar. Renditja mes shkrimtarëve në poezi është bërë Dritora Golli, Ismail Kadare dhe Fatos Arapi, por ai mendon krejt të kundërtën. Arapi në vend të tretin. Por po të themi për po të flasim për poezinë lirike për mua është i pari. Natyrisht ky brez që vjen në vitet 60 në studimet letrare prezantohet që është Agolli, Kadareja, është Arapi. Është Arapi, është Agolli, është Kadareja. Është Kadareja, etj, etj. Gara mbetet e hapur, është gara leximi. Për mua, natyrisht, nëse Agolli ishte poet burimor dhe spontan, nëse Kadareja ishte poet që e kërkonte më së shumti në laboratorin e procesit krijues, Fatos Arapi ishte poet i lindur. Ndryshe nga shumë shkrimtarë, Fatos Arapi është ndër të vetmit i cili ka kërkuar falje për shkrimet në diktaturë, sipas studiuesit Behar Gjoka. Unë para 10 vitesh takohesha me te dhe shpesh do të thosha këmbenim fjalë nga më të shuditshmet dhe një lloj përmallimi të tij për poezinë shqipe. Për mua është i vetmi poet që kërkoi ndjesë për çfarë kishte ndodhur para 90-s. Të tjerët, korifejt e tjerë nuk e bën këtë. U munduan, kërkoi ndjesë për sa i përket poezisë së shkruar më përpara. Ai diti me përballu edhe atmosferën e veçantë që kalon të atëherë vendi ynë, në atë tysni ideologjike, por kjo nuk ishte një tipik i kohës vetë, i takot e kohë vetë ma tashme. Fatos Arapi ka lindur në vitin 1929 në Vlorë, ku kreu shkollën e mesme, ndërsa studimet e larta e ndoqi në Bullgari, për matematikë dhe ekonomi. Për shumë vite, ai ka punuar si gazetar dhe pedagog në Fakultetin e Historisë Filologjisë në Tiranë. Disa herë është ndëruar me çmime kombëtare dhe ndërkombëtare për poezinë. Në vitin 2008, ai fitoi kurorën e artë të manifestimit poetik Mbrëmjet e Poezisë Trugane, duke shënuar poetin e parë shqiptar që është ndëruar me këtë shpërblim. Ai ka lëvruar novela, prozë dhe roman. Gjithashtu, ai shquhet edhe për studimet eseistike dhe kritike. Ai na ka sjellur edhe poezitë në Rudës, në gjuhën shqipe. Në nder të Fatos Arapit, Parlamenti i Shqipërisë mbajti një minutë heshtje. Notë heshtje. Uar qoftë kujt. Ndërsa Biblioteka Kombëtare ka çelur një ekspozitë duke prezantuar veprat e tij.